Qeveria e Kosovës miratoi të martë një dokument që i hap rrugë hartimit të ligjit për konfiskimin e pasurisë pa justifikueshme. Ministri e Drejtësisë Albulena Haxhiu tha pas mbledhjes së qeverisë se ky është hapi i duhur në çrënjosjen e krimit organizuar e korrupsionit që sipas saj po e mbajnë të pazhvilluar Kosovën. Me ligjin për konfiskimin e pasurisë së fituar me vepër penale, i cili ka hyrë në fuqi para 2 viteve, ende nuk mund të them me siguri që i njëjti ka arritur të zbatohet ndaj të paktën një personi. Prandaj ka qenë edhe alarm për qeverinë tonë që menjëherë të adresojnë pengesat në këtë drejtim në mënyrë që të luftohet korrupsioni, të konfiskohet pasuria pa justifikuar dhe t'i hapet rruga zhvillimit ekonomik të vendit. Zonja Haxhiu tha se po ashtu është hapur rruga për themelimin e një institucioni të përbërë nga profesionistët që do të ketë për mandat zbatimin e ligjit të ri. Së pari, për shkak të mungesës së vullnetit për brenda vet institucioneve të drejtësisë dhe sigurisë, dhe së dyti, për shkak se aktualisht duhesh të ndiqesh apo të hetohesh për një vepër penale, të gjykohesh e dënohesh e pastaj të nisin procedurat e konfiskimit të pasurisë. Këtu institucionet e Republikës së Kosovës kanë dështuar. Ehat Miftaraj nga Instituti i Kosovës për Drejtësi në një bisedë për Zërin e Amerikës tha se tash për tash nuk është koha e duhur për një ligj të tillë. Të tjerë iniciativë jashtëzakonisht e qelluar në qoftë se do të kishim një sistem të drejtësisë të pavarur, të pamshëm dhe të drejtë. Fatkeqësisht Kosova është tani më e njohur që ka një sistem prokurial, sistem gjyqësor që nuk është në gjendje që të ushtrojë kompetencat përgjegjësitë e saj në bazë të ligjit. Andaj, pa një proces të vetingut, pa pastrimin e sistemit drejtësisë, në këtë fazë konsiderojmë që kjo iniciativë është ende e hershme. Zoti Miftaraj thotë se ligji aktual është mjaftueshëm i mirë, por problemi qëndron te mos zbatimi i tij. Ka ndodhur në praktikë që edhe përkundër faktit që kemi këtë ligj, që kemi këtë kornizë ligjore mjaft avancuar, fatkeqësisht kemi pasur guxim nga ana e prokurorisë, po edhe nga ana e gjykatave qoftë për të hetuar, ndjekur dhe gjykuar apo dënuar këta persona. Dhe kur ligjet që kemi të mira në letër nuk zbatohen, vim në një stat kur Kosova fatkeqësisht çdo herë me çdo qeveri që vije, dështimet e mëhershme mundohet që t'i kompenzoj me ligje. Ligjet nuk zbatohen vetë vetive nëse nuk kemi institucione të pavarura. Hulumtimet e ndryshme vazhdojnë të nxjerrin Kosovën si një nga vendet më të prekura nga shkalla e korrupsionit, ndërsa luftimi i kësaj dukurie është një nga kushtet për përparimin e Kosovës drejt integrimeve evropiane. Raporti i fundit i organizatës Transparency International e radhiti Kosovën në vendin 90 apo 3 vende më poshtë se në vitin para prak për shkallën e korrupsionit. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.